Ka ide. Mos shoj, shani. Ja, valloj. Mos shoj, la. Nga, që ti na i seve... Vish pak kam, kam për zemër këtu që... Nëse se... Edhe edhe unë të kam për zemër. O, zemrë në birë. Po me di se, në, në... U shajën birë, hajtë shajën. Në, në, ka të në oferënit. Po, la. Pse, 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 pse ja fute më herët, kishem ke një këti mu. Për ta shtë nëse unë të fulë. Po birë të ka njek. Ikën. Ti budall. Birë mos rrajt, të ka njek. Pa Allahin e madh. Pa ka kryet e fëmijëve po. Çfarë ka mirë? Nuk do me rrajt medi. Të më rrajt, shani. Pa Allahin që kam dëshmitar ditën për ditë, nuk të rrajt. Ka disa një, no. Ha. Ka disa një. Nuk lo me rrajt për më, me falë. Pak jeri. Mos, Dale, shani, vish një minutë. Po bre, no, bre. Med, mos, mos e le me rrajt, la. U kry birë. No, kur ta përfundoj, do të zëma po rraj, nuk po rraj. Kur ta përfundoj, Allah. Haj. Unë të kam shok. Unë të kam shok, i lasë të unë që është shakarim me të bo. Amo, Mo mos shoj, Allah. amo prit. Me disa një nga. Hmm. Jam kanë therrë në me do djem, Qysh e therë? Ja, shoferu këtë, se du më ta nalë Po, zamë. Allah, po më keshët me medin se dej tash kem të keshë, E, po, po. e, se të qështu, ki me që në me ku me dej. Ki po do, okej. Ja, Po, po. Dhe me bira atë me se po ta qie në unë. Mo kry, Po ta shpërllaj. Mos Po kry. Po la fëmijëve ka gati majmun. Ha. Ha, qa. Ka shra. Në unë majmun. Mo kry, se po qina unë, no kry. Hajde, kry, hajde, hajde, fol. A të kanë zë, vish, vish një sekund. Shani, para se me dal, ku me dal? Ani që, po, po, Pa ty, ani që, hajde se pa po ty, rrila atë bëje po s'ka je shi TikToki. Ti je figura numër një e TikTokit. Shka do le thot? Plot dhezin, bin, ti gjithë je këtu. Po ferenet, nga. Diçka. E kish pas Po bërë. nga tema të për në të ka një. Nga. Dhe me bacë rahat çka ki? Tani, vish kit kit ma ke thy kur ja ke bu kështu. Këshyre komën e arushës, që. Qa, këto më vjetë që kjo kurë, që di që Që të një. E, në, me. A po lëpshë më të qitë, do më atë minona me qitë. E, o shani. Dëgjë, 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 më sik pitejme. Va, hajde, hajde. Më si kujtim. Mos e le me rrajti, lo. Po kryu, në me qino në të rrajt. Jo, këm bëth, me, se në traneuve që tash, jo se po eci, po qina unë në pjellë. Po ti e që Po ta, ti e kon qa po dush, po qina unë në nënë, si të fol me kazakin e behijës to. Qa, po nëzë shumë respekt për unë asu po Po, në si ma. fëmija për nënë ja qipsha. Qa ma të po më donga pa të gjona? Nga birë, nga birë, nga be birë. Të ngu mare jam. Po shkruaj të fëmijëve nga birë, mos më shtim të bëj. Pasha atë pa të gjona jam të hongër të të ngu. Unë e birë, në Ferenit i birë është i ri. E kam këtu për zemrë, so pak i lastë, unë është i ri. Nëse ti që shto aty, s'bën ndryshe birë. Po. Edhe birën e birë, s'kam pa njohë këtë djalë kurrë. E birën e jam kon tesh birë me dëm burg birë. Atë katër vet birë me thika me shpësa birë. Kom pa hangër një thikë birë që ka të fyti birë. Kom pa hangër një thikë të fyti. Edhe një thikë ma shpinë edhe se nuk kanë rrej me thika birë. Ja kom zerë, kom shti me ikën edhe plus që lijen. Kjo e di Nuk mirë do atë më rrajt birën, mos haj, mos e rrikarin, të bëgë si shokë mund Edhe kjo e kikë. din atë pjesë mirë. Më kanë shti dhe më kanë dënu birë, pasha Allahin. Edhe jam kon katër vet me thika mrena me shpojsën për fitnesë, në kon të kthye. Jam rrej me tata me thika me dur thot. Dy dur për një krye. Se më kanë lënë kile, ja kom nxjerr atë virane, i kom qitë në tela. Edhe kom shku ku ma qelin, edhe më dënu në burg për të. Më kanë qitë fajtor, ma thonë ti ki pos foj. E ti nije. Mirë. Edhe kur ka dalë njëri pi burgit, e kish marrë fletën, fletën që shu therë me mu, ja kish dhonë Ferenitit. Dhe që aty shkrujke ngam, shani. No, Se, no, se unë pa, unë e kom një që ti e ke bo, ama aty shkrujke ti viktim. Po e viktimë më konë se më kanë therrë të mua të katër vetë, që të fol. Po. Po ja ka shkru, ka qitën, e ka qitë që të unë kom hangër burg shok, jem dënua 7 muaj ditë, jem dënua në pej pej Ali Rexhës. Ali Rexha prokurori më ka dënua, në gjykatës më ka dënua 7 muaj ditë për të në burg. Edhe po një ferë. Se dhe është të rajtë Edhe kom hangër burg. Kur u dalë prej burgit në Laper, e, u dalë e kështë dhonë këti në harë 7 muaj, 7 muaj. Po bi, a më feroniti... Edhe, e kështë dhonë letën, këtë ashti, eri, e gjani, këtë thot one. Qa ne ki keq të qysh... Këtë thot one. Qa ne? Unë e kom thonë unë, Qa ne ki keq të qysh ma ka kallzu feroniti. A qes po të lo me rrejt, që ashtu pas na thonë. Qa ne? Thonë, Allah. Qa ne të shumë ka thonë feroniti. One, ha. Që te ki bo. Po vlojnë njerëzit, po vlojnë njerëzit të thonë ferë ka therë shanin, ferë ka mirë, therë shanin kur pa po kjo. Kur pa dita si ku në A, po çfarë therë, do të Kur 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 kur. Kur. Unë 40 vjet më bëth ky 20. Ja, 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 më ke një ti mua. Kur asi. Edhe tallakot në në krye. Tallakot në krye. Shkoj e marr Altin me mullet Mustafë më ju të së që pyr ti post, kanë rruje. Kush është? Po Vllavi e kremit a? Jo, bre. Ja. Ma be me vllavin. Po tek mu ju ta vëlla. 80 vjet i më që mëse na me të jena një pa doj. Po. Edhe pse më ka prej mbes një pa doj me të na. Me gjamë Mustafë, s'ka pas burrë më më të motën se ai. Më lëpërs, e ma zgan. Po ferë, vetëm ma kanal zonin ki po më Kom dalë që të ferë në kom lypën, një javë ditë, tani janë nisë me shoh se në zosha. Janë nisë me shoh, kur po marrë vesh? Doja i me Naime, kur shikon? Po. E me Naime Ruqi. Po, ali që pika djallit. Kur një lokal që në Zvicër, si shekori banët, pika djallit në Mila. Këna mojtë burda me Milën, sportisti minjere, pika djallit, ha. A të një? Tani nonën për ta qifsha. Po e Ma, ma be mos e shaj Allah. Tani nonën për ta qifsha, se ma kanë E, ma Allah se dola ke, nëse ja nisni mu shoh me njëri tjetrin çdo dalë. valla. Nonën shani ta Mirë, qifsha. vëll. Së në zonë Po Allah. Edhe ty e ta qifsha nëse... Ju rrëke me një farë djallit që e patem një një farë djallit Ha? ju rrëke me këto, ho. Qa fshojt Allah? Ja, be të s'pëni që mirë. Të ka më birë. Edhe një djallë ka pa hinë në rrjete, u kanë rrëk me ta. O shani nga Allah. Për mua Pa, diçka ajo më interesu me di. Nga Allah. Ja, po. Sa vete në kona ditë kur kallëzë rastin me. Okej, qaja, shani. Unë a vjen aty? A e dumni, Po vjen mirë. Rastin. mu keq të qysh me ka kallzu Feroniti që këtë rast. Qysh. Këtë kundët të O Allah, ngëm, ngëm, rastin këtu në Ferizaj. Këtë kundët të më ka kallzu shani mu Feroniti, që ti je tu, ti je Unë dua kam janë në shtëpi. ti je tu, Allah, a ngëm të kallëzë diçka. A e Se di kjo rënë birë. ose ja Po, ngëm. birë, Allah, jeni që na nuk rraj ja me. dola, Allah. Kam respekt për mikin e tim, kam respekt për dojën. këtë mu ka thonë Feroniti që ti je tu, ti E, o ngëm, kur jetën e me Ferëm kësi ka po, thonë që Allah. ti je tu, ti ke i. Na u ti mos ta kujoj të se. Se më ka pa livrit në kryp të rrajt të thonë unë jam kon kur pa po. Pasha që të vlla shë a kom. Edhe ja kom pa lënë tani farë e pse dënimi. Ha shferën e terri. Mara Shferën ti e terri, vlla, s'me në zonë rrajt. për dritë edhe shferën e terri. Se s'me do në a mo djalin. Qa ne? Birë, po ngam diçka. Pak më ka trollu birë, më ka trollu pak Sadullah Bajrami. Ej, me Gucci, me Gucci. Hapën, hapën, hapën vëllai. Pse vllai dashur sonal që me Gucci? Sabi februka gabi. Na se Do të thonë. Kur bëna me nerva tani dikur se moj për të vetën, se një dërej komente, se një Ama din Allah, ai kishke njeri nevojë mu qetësu. Medi, Ta me thonë edhe vëllai. gam ti grish një sekond, dish një sekond Allah. E pa Ti di ping ti ja pong. boni mute Medit, Medi ta boni mute ty, edhe non stop sonal që të fol Allah. Njeri kishke nevojë mu qetësu, a? Ja bona mute këti. Po mon. O dhe ky ty e. Po dhe. Edhe sunalshi, sunalshi të dytë Allah, e njeri Po, shani. kishte nevojë mu qetësu. O shani. Po për me ki vëlla se unë që ku kanë që O shani. Unë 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 ngu. O fero. Ngu vë po. Pa shpirtin e nonës, apo thu ma qëzonë një aqiva bëthën e nonës. Ta qifsha, ta shkardhejfsha. Na më falë bir, nuk qajt aty. E, Allah. Zëtë ti qifsha, du mos mi Me, ma be, hej. Do më shpejt qani. Pas ka një ki pedh nonën, ja qifsha nonën. E hongra, e hongra pi komentuzën, tha ta kanë Sadullah Bajrami, Sadullah Bajrami e shtin në fallak o birë. A, a po thotë diçka afera poshtë bobën. Drejt, po na Allah, po të më kallzë drejt. Se ti e di që du më të vetë diçka serioz. Pa i dorë. E, Mos rraj birë. Mos rraj, veç. e, du më të vetë diçka. Po shallojnë, a, a ju të folë, halo, Allah. Pes vakte i falin, Allah. A po lënë zakona. A? Po, mërë gjysë lexoj. Një, du më të vetë diçka. Allah, mos u vet për fellën. Ja, du më të vetë diçka. Jo, mos u vet hiç, Allah. Du më të vetën, Bo, valloj, s'ki më vet. Sadullah Bajrami. Allah, le, Allah, ma. A o budallë është hap puna ti në Allah. Le, Allah, mos, mos, o, Perë, në bërë se unë e foli drejt. Trush ma bet. Gjytë që të ma bet, po të vetit një ma shumë. ke budallë, ke.